Shëndetje dhe për ju. Atëherë, zoti Lima, ju ishit nismëtari i mocionit të mosbesimit për rrëzimin e qeverisë Mustafa. Si e komentoni deklaratat e bëra nga kryeministri përpara se të votojë mocioni në parlament? Po më dajem deklaratat prekshme. Ski si të vetë qëka tjetër, kur një kryeministri se qeverije, që dhe para parlamentit e dinë që ka umë për besime dhe në nështë në nështë të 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 Aja që kemi prit, pak me ma me shumë dignitet me pranu këtë fakt që përfundimisht qeveria Mustafa e ka humbër besimin e shumicës në parlament Kosovës. Aja gati të e shumicë që e ka votuar për kryeministrin dhe këto që është zhvillime më së normale në jetën parlamentare dhe politike në vendit se kush se cilë që mund t'jetë njëse kryeministrit duhet që të mund t'a kërë parasysh që mund t'i ndodhë një gjithë dila e që ka ndodhë sot në zotin Mustafa. Edhe fajtohet se ka kardit e kjo është pajën së vetë qeveria Mustafa. Qarë, ndërkohë, zhvillimi zgjedhjeve të parakohshme është përfolur edhe si një mundësi jo aq e mirë për situatën në cilën ndodhet Kosova. Cili është vlerësimi juaj? Gjithmonë është situata mirë për zgjedhje normale, parakohshme edhe që shkojnë baza ligjore demokratike. Pse mos më qenë normale? Baza demokratisë është freskime. Zgjedhjet freskojnë elitat politike, freskojnë vendin, japin mundësi vendit, japin mundësi të reja. Dhe mbi gjitha, është mëse normale që në momentet aktuara, kur blokohet çdo gjë, kur nuk funksionan, kur njerëzit janë pakënaqur në qeverisin aktuale, e kam parasysh që gjitha vlerësime, qendrat kombëtare dhe vendore, sondazhet kanë në Kosovë, kanë treguar që mbi 85% qytetarëve të Republikës Kosovës kanë qenë të pakënaqur me këtë qeverisje. Dhe e në rrugë dhe mundësi për të dalë nga këtë situatë, për është që të hipët mundësia qytetarëve të Republikës për mes votës të japin qëndrimin apo besimin e tyre se kush dhe t'i drejtoj për mandatin e ashëm. Nërkohë edhe brënda 25 ditve pritet dekretimi zgjedhjeve të parakoshme si pas vlerësimi tuaj, qëfar do të cilin këto zgjedhje për Kosovën? Unë e pres që me një bëjtë shumë të kemi zgjedhje të ashëm në Kosovë, si zgjedhje të parakoshme, ashtu që parashë ligji, nga sa dhe janë 25 ditë, si pas kushtetutës Kosova duhet të tjetë të shkrej në zhjede, ju me pak 30 ditë dhe ju me larkë se 25 ditë, dhe ne presim ato që thashë, presim që të arrijen në qenime dhe njerët të Kosovës, kemi një qeverisje më përgjeshme, në energjike, më stabile dhe gatshme në mbrojtje të interesave të vendit. Finin e dignitetit të këti shtetit të ri, hapin e perspektiva të reja për qytetarët e Republikës Kosovës, dhe përmbushin e obligimeve që Kosova ka ndaj qytetarëve vetë dhe si subjekt ndërkombëtar në situatën ose në qëndrimin e saj rajonale. Kosova ka humbë në këto 3 vite pozicionin e vetë rajonal dhe duhet urgjentisht kthehet ta merr rolin e vetë në pozicionin rajonal dhe ndërkombëtar që fatkeqësisht kjo qeveri na ka humbur edhe dinitetin dhe pozicionin në shtetin tonë për këto 3 vite të fundit.